kam qarë në mëngjes, Luizi i tregon Armaldos për zënkën me Karen, hajde e meru me tën. Këngëtari Luizelli e ka nisur ditën e sotme duke treguar se e ka marrë malli shumë për nënën e tij. Gjendja e tij emocionale ka ndikuar në raport me Karen, e cila e ka nervozuar i ka kërkuar këngëtarit arsyet për luhatit e shpeshta emocionale dhe pse nuk e ka përshëndetur kur është zgjuar. Këngëtari i ka shprehur se ka qarë në mëngjes për nënën e tij, por duket se Kiara ka vendosur të mbajë qëndrim. Në atë moment Luizi e ka ndarë me Armaldon duke treguar se edhe Kiara duhet kuptojë gjendjen e tij kur është i mërzitur dhe jo të reagojë në atë lloj mënyre.